ministrave të kabinetit të ri qeveritar. Pse? Çfarë synohe e sot? Fillimisht duhet të them që kuvendi i Shqipërisë dhe Lindita Nikolla, si kryetare e kuvendit, duhet zbatoj rregulloren e kuvendit. Në asnjë pikë të rregulloren e kuvendit nuk ndalohet që të ketë debat presidentit. Për kundrazi, edhe kur presidenti sjell dekrete për të rrëzuar një ligj, ai debatohet, miratohet ose kundërshtohet. Në këtë rast, kur sjell dekrete për të emëruar ministra apo për të shkarkuar ministra, sigurisht edhe ky duhet të sqarohet, qoftë nga propozuesi, që është kryeministri Rama, se pse po i bën këto ndryshime, pse po e shkarkon Olta Gjaçkën, Frida Kripskën, Kushin etj. Etj. Dhe çfarë pret me këta të rritë që po sjell, do marrin edhe këta molla, dardh, kumbulla pas kurrizit të tij. Pra kush është vizioni që ai ka me këto ndryshime që po bën në qeveri? Kurse nga ana tjetër është rast unikal ku presidenti i Republikës ka shkelur kushtetutën. Presidenti i Republikës nuk mund të dekretonte Ervin Metën si ministër për aq kohë sa Ervin Metë ishte paktën deri në orën 2 sot në drek, ishte kryetari i bordit dhe drejtori ekzekutiv i një institucioni të pavarur siç ishte autoriteti mbi qeverisë financiare. Pra në momentin që presidenti merr një propozim ministri, ka vetëm një dhe vetëm një detyrë, të shikoj a i përmbush kushtet për të qenë deputet dhe për të qenë minister, sepse ligji e ka që minister mund të jetë kushdo që përmbush kushtet për të qenë deputet. Në këtë drejtim ai nuk mund të dekreton të Ervin Metën përsa ko ishte në kushte papajtueshmërie, sepse ishte njëkohësisht kryetar i një organit pavarur. Dhe dekreti i tij është me datë 9/9 dhe shkarkimi nga kuvendi është me datë 11/9. Pra kemi një dekret për drejtorin ekzekutiv të AMF-s, dekretohet edhe ministër. Pra këto janë çmenduri që vetëm në Shqipëri mund të ndodhin. Nga ana tjetër, me këto emrime që bëri Edi Rama dhe që kaloi kuvendi, pam edhe njëherë sa të vërteta janë fjalët e opozitës shqiptare. Pra do të ishte një diskutim për të procedurës, se deri tani ka qenë procedurë që shumë e rëndësishme gjithë kjo çfarë ju thatë, se ka të bëjë me ligjin, po kërkohet të bëjë një debat për të procedurës, edhe për shkak të përmbajtjes së atyre që janë emëruar apo jo. Exact, sepse ne fillimisht duam që çdo gjë të jetë brenda procedurës, sepse është ligji, dhe ana tjetër është ana substanciale. U vërtetua edhe një herë me emrimet e Edi Ramës që organet që supozohet që ishin të pavarura, si Departamenti i Administratës Publike që ne e kemi thënë me mira herë, që është një çerdhe patronazhiste që shkel çdo kriter që ka vendosur Bashkimi Evropian për të qenë depolitizuar, u vërtetua pasi që drejtoresha e Departamentit Administratës Publike, që do të ishte statusi më i lartë i një nëpunësi që i garanton panshmëri dhe jo politika atje, u propozua ministre e shëndetësisë. Nga ana tjetër kreu AMF-s ministri i financave, pra se si institucionet e pavarura në fakt kanë qenë të varura nga Edi Rama e treguan dhe faktuan edhe këto emrime që solli Edi Rama në kuvend. Nga ana tjetër, ne donim të bënim një debat i cili i përgjigje nevojave të qytetarëve. Pse u shkarkua Olta Gjaçka? E dim gjithë pse u shkarkua Olta Gjaçka. Olta Gjaçka ishte ministre investitore strategjike. Frida Kripska ishte ministre që kishte zhdukur fondet e bashkimit europian në krye të AZBR-s. Dhe sot neve kemi një ndalim të fondeve të Bashkimit Evropian dhe një hetim nga Olafi. Nga ana tjetër vihet Arbur Mazniku, Arbur Mazniku që duhet të jetë në hetim nga SPAK-u, që nga çështjet e hershme me shkëlqim fushën, me hotelet e paguara, me çështjen e teatrit kombëtar, me dhe së fundmi me çështjen e inceratorëve që është ndalen pak tu Ina se